أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنذريمة لأذريمة لتقويمة دم الله عز وجل صلى الله عليه وسلم وعلى محمد عليه الصلاة والسلام يمين الإجراءات الأراضس اللي دماء يستورين ذرفي من البنور ذات هندكوت historia cila është e stërmbushur me mësime të harta dhe porosi të harta. Andaj, jemi në mësimet e radhës që i marrëm nga kjo histori. Në gjumën e kalume, para hutbës, folëm edhe disa mësimeve të kësaj historie. Prej mësimit kryesor që thamë është nga kjo histori, e mësojmë se magjia është nga mëkatet shkatruese. E mësojmë që është nga mëkatet që e nxjerrin njeriu nga feja e Allahut Azza wa Xhel. Thot Abdullah ibn Mesudi, kushdo që shkon tek një fallxhor apo magjistar, e pyet dhe e beson atë që thot, ka përgjithësuar atë që i shpall Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe të gjitha argumentet e Kuranit dhe Sunet tregojnë se magjia është rrëfësisht e ndaluar. Qoftë për ta mësuar, qoftë do thot mësimdhënie apo edhe ushtrim të saj. Andaj, besimtari duhet ketë kujdes për vetën dhe familjen e vetë nga frekuentimi i magjistarëve, nga se magjistari është kriminal. Allahu subhanahu wa taala thot për magjistarët e Firaunit, momentin që ata besuan, fa ulqiya as-siharatu sajidin, qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun, qala amantum lahu qabla an a'dhana lakum, إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من الذي من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. هذا الماجستار ترى نسجد إذا ثان نبسون نزودنا هارون إذا مصايد فرعون إذا أشفار يبسون أتى قاسون أمي أذن ليه ما ذكرت هذا يش ميش تريواي شو كم صور ماجيد وندو تياك بوز دورت إذا كم بتوايا تك تكمبيرا إذا تجيو فار نترون جت هور ما في يدو تامر نيفش مسيقولي سيسيلي بينيش وش ما يعشقر ذا ما كم قولس ن نشكيم. Ata që ishin magjistarë pasi e pranuan Islamin thanë, ne kurrë nuk do të japim ty përparësi ndaj argumenteve që ne kanë ardhur neve dhe ndaj atij që ne ka krijuar neve. Prandaj gjykon mes nesh si duash, ti gjykon vetëm me jetën e kësaj bote. Nëse ne besojmë në Zotin ton që të na i fal gabimet dhe magjitë që kemi bërë, për të cilat gabimet dhe magjinë ke detyruar ti, dije se Allahu është më i mirë dhe më i përjetshëm. Ata që i paraqit atij që i paraqitet Zotit vet si keqbërës e pret xhehenemin, ku nuk do të vdes dhe as nuk do të jetojë. Në këto ajete ka argumente se ai cili ndron jetë duke qenë si magjistar edhe si obesimtar do të takojë Allahun ditën e gjykimit si një kriminal i vërtet Allahun e ruajt. Mos më frekuentu të magjistarët nga sa magjistari është shejtan. Për ata syë Allahu tregoi për këtë çështje që ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Shejtanat bën kufër për shkak se u mësonin njerëzve pra magjin dhe nuk aksu nuk u mësonin ndoshta përveç se duke më thënë kjo është fitnë dhe fala të kufur mos bëni kufur fa ta'lamuna minhum ma yufarriquna bayna yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi pra mëson magjin për të ndarë burrin nga gruaja dhe nuk ka mundësi me i bëj dëm askush pas ata që e ka caktuar Zoti xhalla wa ala. Mos më frekuentu të magjistarin nga se magjistari është unjështar. Mirë, po një kësisht është tërheqës, sidomos për ata njerëz që kanë ignorancë, për ata njerëz që nuk dinë dhe nuk i kuptojnë këto gjëra. Për ta syje, Allahu Azza wa Jalla thotë: "Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin? Tanazzalu ala kulli affakin athim." A doni të tregoj se kujt i vin shejtanët? Ata i vin çdo gënjeshtari gjunaçor. Andaj magjistari edhe gënjeshtar, po edhe gjunaçor i madh. Dhe me trikat e ti, manipulimet e ti, mashtrimet e ti, i fut në kurth robët e Allahut Azza wa Jalla dhe i mashtron
që shkojnë ata. Mirë po, nuk i mashtron ata që kanë besu drejt, nga se ata realisht nuk e vizitojnë dhe nuk dojnë me po magjistari me sy e lemu me shkutaj. Mësë më frekuentu të magjistari nga se magjistari nuk do të shpëtoj kur. Sa to që ai mendon që ka fuqi, mirë po leta din që nuk do të shpëtoj kur. Tha Allahu Azza wa Jall, wa ilqi ma fi yaminil ke telqaf ma sanahu, innama sanahu kejdu sahir, wa la juflihu sahiru hajthu ata. Allahu Azza wa Jall tha, hidha ata që mbanë në dorën e djathët. I tha Musait, nga se do gëlltidhë gjithë shka që kanë bërë magjistarët. Sepse ajo që kanë bërë magjistarët është vetëm një mashtrim i magjistarëve. E magjistari nuk do të ketë sukses kudo që gjendet dhe nuk do të shpëtoj kudo që gjendet. Qala Musa të kulune lil haqqi lëmma gjaekum, e sihrun hadha, wa la yuflihu sahirun. Musait tha, a ma zvallë për të vërtetin pas ju ka ardhë dhe thoni kjo është magji? E pra magjistarët din e mirë se nuk shpëtojnë kur. Magjistarët të thashtë nuk du të hasë në asë një të mirë në ahiret. Për të syrë Allahu Azza wa Jall, tha, vë e të allemune, me e dhurruhum, vë e më fërruhum. Ata realisht, jënë duke mësu, diçka do thotë që i dëmtojnë ata. E asë pak nuk u bëjnë dobi atyre. O le kada alimu, le me nishtë të rahu, me le unë fil akhirit e me në khalak. Në të vërtetë ata e dinin se ai që përvetësonte këtë mjeshtri të magjisë nuk do të kishte kur fat mirë në këtë jetën tjetër, botën tjetër. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusuhum law kanu ya'lamun. Sa keq është ajo për të cilën ata shitën shpirtat e vet, as sikur ta dinin ata këtë çështje. Normalisht sanksion, masa sankcionuese të magjistarëve në Islam, pra është vrasja. A dini pse vëllezër të nderuar, nga se magjistari është një bakterie apo një bakter që jeton në një shoqëri muslimane, duke lënduar pjesëtarët e asaj shoqërie. Magjistari pretendon se ka një uri rreth gajbit, fshehtës, krijon përçarje mes burrit dhe gruas, i ndan burrin dhe gruan, gënjen njerëzit, i përçon zemrat e njerëzve që duan, etj. Shumë dëmë bëjnë, qofshin ata burra apo gra. Për këtë arsye, masa sankcionuese e tij në Islam është vrasja. Ka argumente të këtij çështje, të kësaj çështje që po përmendni. Omar ibn al-Khattabi u dërgoi urdhët prej gjitha regjioneve ku sundonin muslimanët dhe thoshte vrisni çdo magjistar dhe magjistare. Dhe në atë vend u vrajtën tre, u mbytën tre magjistar. Jundub ibn Junada radiyallahu an thot masa sankcionuese e magjistarëve është vrasja me shpatë. Hafsa radiyallahu an urdhëroi që magjistarja që i kishte bërë magji të vritej. Pra i kishte bërë magji Hafsës radiyallahu anha dhe urdhëroi që të vritej. Imam Maliku thotë sipas mendimit tëm magjistarët duhet të vritet. Pra dietarët thonë gjykimi fetar mbi magjistarën është i njëjtë si mbi gjykimin e ateistit. Nëse vërtetohet që nëse vërtetohet ai që e ushtron magjin, atëherë nuk i pranohet mendimi dhe masa sankcionuese e zbatuar me të është vrasja. Mirpo, cili është ilaçi i magjisë? Nëse hasëm në një mashkull apo femër të prekur nga magjia, si mund të akuroj magjin? Për këtë kam folur në moja shumë. Mirë po më përgjësi po them, se nuk është kjo realisht tema jonë, pa është kalimi thi. Ilaçi i magjisë është dy lloje. Ilaçi është haram, edhe ilaçi është halal. Se i përket ilaçit haram, të ndalu më fjala, dhe thot të shkosh të magjisore dhe të kërkosh të kaj zgjidhje, apo shërim. Kjo është rrepsisht ndalume nga se Allahu Azza wa Jall ndalon qofë magjin, qofë se dhe frekuentimin dhe shkurin tek magjistari. Ndërsa ilaçi i lejuar në besimin e pastër Islam është ilaçi përmes rrugëve të sakta fetare, qofë përmes leximit Kur'anit apo lutjeve të shumta fetare islame të transmetuara nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Drejtimi tek Allahu Azza wa Jall është ilaçi vetëm dhe është rruga e drejtë dhe e duhur e shërimit të magjisë. Allah është i vetmi ai që mund të shkatërrojë magjinë të ndruar dhe zërë. Dhe ata që bëjnë rukje, hoxhallarët, u vlasë hoxhallarët e vërtet, jo vetëm se beble. Allah Azza wa Jall thotë në surën Yunus, në gjuhën e Musait a.s. Falemma elqau, qale Musa, ma gjitun bihi sihr, inna Allah se ju butilu, inna Allah la yuslihu amal mufsidin. Kur ata i hodhën, shkopit e dy në Musait tha, kjo që keni ju sjell, që keni sjell ju është magji. Dhe vërtet Allahu do ta shkatërrojë atë. Allahu do ta prish pra punën e
nga të restarve edhe atyre që bojnë zullëm dhe padrejtësirove të Allahut Azza wa Jall. Andaj magjia të ndruar Allah, qoftë veprimi, mësimi i saj, apo shkurja të magjistarët është rrëpsishtë ndalume. Dhe duhet me pas kujdes njeriu. Pra dhe syrë ka thune moja, ushtrimi i magjisë është haram dhe gjithashtu nga gjunat më të mëdha, bazuar të konsenzusit djetarëve islam. Pejgamberi selam e ka konsideruar magjinë për e shtatë mëkateve shkatruese. Dhe disa lloje të magjisë, apo shumë prej tyre, e arrin gradën e kufrit. E disa të tjera më poshtë se kufri. Nëse magjia përmban fjalë apo sjelljet e kufrit, ajo konsiderohet kufur. E nëse nuk përmban, atëherë jo vetëm është mëkat i madh. Sa i përket mësimit të magjisë, edhe më së mëdhenja se do normalisht që është prej gjunave të mëdha, edhe prej mëkateve të mëdha, të cilat gjunave dhe mëkate pra i ka siguruar apo i ka quajtur të tilla Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu prej dobive që mund të nxjerrin nga historia e banorëve të Hendekut është se Allahu Azza wa Jall e don besimtarët, që robi vet don që robi vet të pajiset me besim, iman të pastër, nga se imani është rrugë e çdo hajrit edhe çdo punë të mirë. Allahu Azza wa Jall dënon Allahu do që robi vet apo të gjithë robërit e tij të besojnë, të kenë iman shëndosh. Dhe këtë e përfitojmë nga historia e njerëzve të Hendekut, pikërisht nga fjalët që djaloshi tha: "O Allah, nëse çështja e këtij plakut, murgut, pra besimin në Allahun Azza wa Jall në ty është më e dashur për ty se ajo që ka servon dhe bën magjistari, atëherë mbytë këtë kafshë e Rabbul Alamin." Djaloshi e goditi kafshën dhe ajo ngordhi. Dhe nga ai moment njerëzve ju lirua rruga për të kalu. Dhe kjo ngjarje tregon se Allahu pra pëlqen çështjen e murgut, plakut, pëlqen apo do që robi vet të pajiset me iman e jo të mirët me gjërat e fillishta siç është magjia apo me magjistarët e Allahut. Andaj Allahu e don imanin. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allahu e dashur imanin dhe u zbukuron zemrat tuaja. Wa karra ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Dhe Allahu e urreti për juve kufrin, shturjen edhe mëkatimin. Andaj besimi, imani e shtyn besimtarin dhe besimtaren drejt çdo pune të mirë, drejt çdo çështje të hajrit. Dhe djaloshi pra është ai që ja hapi rrugën njerëzve me vrasin e kafshës. Pasi ajo kafshë ishte ndalë, nuk lëvizte kërkush, nuk guzonte t'i afrohej dhe pengonte rrugën. Dhe qysh ja liroi rrugën e kalimit në dunjo njerëzve, u bë shkak dhe sebeb që ky djalosh t'i ja hap rrugën njerëzve te atij vendi drejt xhenetit. Ti largon njerëzit nga adhurimi i krijesave dhe adhurimi i krijuesit. Ti largon njerëzit nga errësira e shirkut dhe totalit drejt drejtës së imanit, besimit dhe tauhidit. Për arsye, djaloshi i ftoi drejt imanit, nëpërmjet të cilët arritëm pra fiturën e lavdishme, jo në këtë dunjo, por në botën tjetër. Këtë dunjo i futi mbreti në Hendek, i tuboj të gjithë, edhe nuk zgjedhi as pleç, as trinj, as foshnjë, as gra. Të gjithë i tuboj i hedhin në Hendek dhe i djegi Allahun e rujt. Andaj imani shpije drejt pjedesave të lartë. Allahu tha: innel ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Madh vërtet ata që besojnë Allahun Azza wa Jall edhe bojnë punë të mira, për ta do të ketë kopshtën për të cilat rrjen në lumej. Dhe më të vërtet pra kjo është fitore e madhe, fitore pra gjigante për besimtarët, të cilët pra e besojnë Allahun Azza wa Jall, i mbështeten atij dhe nuk i frikësohen askujt përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Kush është yri djaloshin me i bo këtë të gjëra? Pra këtë djalosh në këtë histori e shtu imani besimi që ofron të njerëzve ilaçin e duhur. Të gjithve, edhe mbreti t'i afroj, po e mohojaj, edhe magjistarit, po e mohojaj dhe aj,
Andë ja i shëron të melejnë Allahut. Pra, të verbrit dhe lebrazët. Gjithashtu, melejnë Allahut Azza wa Xhel, a i shëron të gjitha smundjet. Andë djaloshi, qëfar bëri? E ftoi në mbusin e mbetit drejt imanit besimit duke i thonë, unë nuk jam ai që shëroj, asken smuj me shërune. Nga se Allahu është ai që shëron o njeri. Andaj nëse ti beson Allahut, do të të lus Allahun Azza wa Xhel që ai të të shërojë ty. Zbret shërimin tek ti. Dhe pranoj në punësi dhe ki gjallosh që qoj dur të Allahu Azza wa Xhel dhe boni doa që Allahu të shërojë dhe përni me, Zotë Gjellu Ala pra e shëroj në punësin e mbretit duke ja këthy shikimin nga se ishte i verbër. Andaj imani besimi pra ka fryte. Dhe se le fryte kanë erion të më njëhershme, ndë njo, pra vijilim në këtë botë. Nëse ka dhe fryte të cilat janë të më vonshme, pra, dhe thot, në botën tjetër. Mirë për frytet e këti imani, në këtë botë dhe botën tjetër, pjedin e la, do të flasmi në gjoman e arshme, nëse jemi gjallë së nërë dhe mirë, zote dhe mësë miri, walhamdulillahi, rabbil alamin.